Jeton Krivanjeva, një nga personat e vrarë mbrëmjen e së hënës në Shkup, një edhe si një humanist, teksa rezulton të dhurues në disa raste në trevat shqiptare. Për misionet e ti humanitare, ishte promovuar nga bamirë si i njohur Halil Kastrati. Ky i fund në disa raste ka bërë postime publike, duke i dhënë zë bamirësi se Jeton Krivanjevas. Një nga këto bamirësi kishtë të bënd edhe me 4 banesa që a i kishtë të dhënë për familje që tojnë në Skamje në Macedoni të Veriut. Jeton Krivanjeva, ndër të tjera, kishtë dhuruar edhe për tërmetin në Shqipëri një shumë prej 15.000 eurosh. A i ka ndimuar edhe një fëmi me kancer. Nga ana tjetër, viktima po ashtu kishte marrë pjesë edhe në misionet e pajtimit të gjashëve mes familjeve në Shkup.